Zakonisht kur të vijnë familjar ty në Kosovë, tregom cilën pyetje ja u bën të parën. Asnjënën hiç, se di që ke mërzi. Po I lënë dhe këtina të përgjigjen vetë. Po mirë, dhe di që ju vjen mërzi, po. Po, për pasaj jeni se jeni qysh kalot rrugës, tjerat. Ja, pse diçka i pyet, i pyet. Për besja. A mendon, a mendon që këto, a mendon që këto fjalë në fakt duhet me qenë të mundimshme për mërgimtarët? A duhet me marrë ata si gjë normale, no, edhe mos me i keq kuptu ndoshta. Kjo se o një sen që kërkush nuk e vet, as edhe sa kemi nejt për diçka të keq, as edhe pse fëmija s'po fol gjuhën shqipe. Mirë, as një sen tjetër nuk mundet me vet dikush me inati, po veç pse ka qef me një një të mirë ma shpejt. Mm -hmm. A mendon që me të vërtetë i merr malli për vendin e vet, për neve? Janë 1% janë që i merr malli shumë, po në 1% të tjetër jo. Mm -hmm. Unë kam dy jashtë. Po? Dy janë me të njëjtin vend, po të mm -hmm. mollin, kur më s'bonë Kosovë, Nuk e ka problem. Po se merr, po hatri nonës i babës ja kajherë. Mm -hmm. E ky i vogli me mujt këto rregjë, po e ka të kursunë me nejt tani. Mirë, dhe me rëndësi që ka dashuri për vendin, po edhe për familjarët e tij që ka në Kosovë. Fakt është. Mirë.